Audit Quintum, Stacioni Romak dëhre kompleksi termik në Iliri. Ad Quintum është një vendbanim dhe kompleks termik Romak që ndodhet pran Bradasheshit në territorin e sotëm të Shqipërisë. Ky vend I lash ka një histori të pasur. Ad Quintum përbëhet nga një grup banjash të cilat ishin një pjesë e rrjetit të famshëm të rrugëve Romake, Via Egnatia. Hulumimet dhe gërmimet arkeologjike në këtë zonë kanë zbuluar një kompleks termal të pasur që përfshin disa banja të ndryshme dhe hapësira të projektuara me kujdes për të përmbushur nevojat e udhëtarëve dhe banorëve. Hapësirat termike të Ad Quintum përfshin një nympaeum të madh, frigidarium, apo deuterium, tepidarium, kalidarium, lakonicum dhe praefurnum. Nympaeum I madh, një struktur ornamental me ujë. Frigidarium, dhoma e ftohtës. Apo deuterium, dhoma e zhveshjes. Tepidarium, dhoma e ngrohtësisë së lehtë. Kalidarium, dhoma e ngrohtësisë intense. Lakonicum, dhoma për djersitje intensive. Praefurnum, një furrë që shërbeu për ngrohjen e ambienteve. Ky koncept I hollësishëm I një kompleksi termik tregon se romakët I akorduan një rëndësi të madhe higjienës dhe shëndetit të tyre. Përveç banjave, gjithashtu janë zbuluar një eksedër abside dhe një dhomë ngrënie në vendin e gërmuar. Eksedra konsiderohej si një vend I shenjtë për një aktivitet të rëndësishëm shoqëror, ndërsa dhoma e ngrënie ishte e përdorur për të relaksuar pas një dite të stresuar dhe të lodhur në banja. Ad Quintum është një dëshmi e rëndësishme e trashëgimisë romake në territorin e sotëm të Shqipërisë. Ajo dëshmon për aftësitë e inxhinierëve dhe arkitektëve romak të ndërtimit të strukturave të avancuara termike dhe një vëmendje të kujdesshme ndaj higjienës dhe shëndetit. Kompleksi termik ishte një vend ku njerëzit mund të shijonin momente të këndshme dhe shëndetësore, duke e bërë atë një vend të rëndësishëm për komunitetin. Megjithatë, historitë e Ad Quintum janë ende të pasqyruara me ndonjë mister. Disa mendohet se ky vendbanim mund të ketë qenë I lidhur me ngjarjet e qytetit të lashtë të Apollonisë dhe dy pikënisjet e Egnatias, ndërsa disa thonë se braktisja e tij mund të jetë rezultat I zhvillimit të qytetit të Skampas që ishte më afër. Ad Quintum është një pasuri arkeologjike e rëndësishme në Shqipëri dhe hulumtimet dhe restaurimet e mëtejshme janë të dëshirueshme për të reveluar më shumë për këtë qytet të lashtë dhe kompleksin termik që e karakterizoi atë. Kjo është një mrekulli e lashtë e trashëgimisë historike që vazhdon të mësoj shumë për historinë e lashtë romake dhe kulturën e saj. Referime. De Matteis, Mario, 2017. Stazioni di Sosta, Mutationes, lungo la via Egnazia. Palaver. 6, 2, 7, 28. Gilkes, Oliver, 2013. Albania, an archaeological guide. London, New York, I. B. Tauris. Thuqë. 90-92. Stopsker, Sharon R. 2009. Illyrian Apollonia, Toward a New Tisis and Developmental History of the Colony. Pseudosilax, Periplus of Pseudosilax, 28, 65. Strabo, Geography, Book 7, Chapter 5. Archaeological reports, orientalizing in a western colony, a Greek nymph at Quintum in Illyricum, 2005. Oliver Gilkes, at Quintum, a Roman bath site, and two early medieval cemeteries at Bradashesh, Albania, Internet Archaeology, 2003.